ditë e re, mirë më gjesi, mirë se erdhe. Mas një jove kështu në debat. Po e nisim edhe po flasim për provokimet. E thash që shumë shpesh na bjen që të balafaqohemi me situata të ndryshme në jetë, kështu që të karo me u balafaqu ndonjëherë me provokime, Mirjeta? Natyrisht që po. Balafaqohemi çdo ditë, nuk po e them, po balafaqohemi shpesh me provokime, mirë po, varet mënyra se si ne e menaxhojmë, varet mënyra se si i kuptojmë provokime dhe se si i pranojmë ato, dhe më pas se si ne jemi të përgatitur që ato ti kontrollojmë dhe se si të reagojmë karshi provokimeve, sepse ne si individ kemi rase kur provokohemi, mirë po provokimet janë të cikura edhe në hapsirat e tjera dhe në fushat e tjera, si që janë provokimet politike e gjitha këto, mirë po është shumë e rëndësishme mënyra se si ne i menaxhojmë ato. Se si i menaxhojmë, kemi me folë gjëre gjatë me juve si profesioniste në fushën e shëndetit mendor, kështu që po e kaloj shpejt edhe tek të tjera që janë në studio. Balafaqohesh shpesh me provokime, Vlera? Nuk isha thonë shpesh, po mendoj që janë pjesë e rrethit sociale, jetës sociale, kudo që ne kemi të bëjmë me persona tjerë, ka mundësi që mund të ketë edhe provokime, po që te kënë realisht nuk mendoj që ka shumë, po e di që është si një fenomen që ndodhë në shoqëri. Arta? Po, Dilara, nuk isha thonë që shpesh ndodh një gjë e tillë, pra nuk është që shpesh hasim në provokime, po në një lloj apo një tjetër ka veprime të cilat edhe mund të konsideroj si provokime. Përveç në aspektin personal që na ndodh edhe në rrethin shoqëror, kemi pas, unë kam pas raste edhe në aspektin profesional, pra ku kanë shfrytzuar pra punën që me të prek diçka, me të provoku diçka për ti me reagu, që ndoshta pastaj ka mund me pas edhe rezultate dëmshme për neve. Ele? Po, Dilara, mendoj që sa ma shumë se rriteme, aq ma shumë me provokime kemi me pas. Që që po, edhe përse që gjithë kjo shëqri që jemi këto, vetë se i kemi edhe i kemi përjetu. Nësë qëfar situata me ndoni që ma shumë me lindin provokimet? Arte e mu një shambull fa në punë ndodhë, përshkak që me ndiku në aspektin e punës, në performancën të ande, kështu me ratë. Në qëfar situata?